Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe. Publikuohet foto e shqiptarit që mbyti gruan në Itali. Publikuohet foto e shqiptarit që i mori jetën gruas para fëmijëve të tyre. Ai quhej Lulzim Tuci, 30 vjeç, dhe pas debatit ai ka mbytur gruan para fëmijëve. Durasi, me njëherë pas vrasjes, ka shkuar në shtëpinë Kunatës dhe i ka kërkuar që ta shoqërojë në spital. Megjithatë, Kunata 30-vjeçarit dyshoi dhe thirrri vajzën. Mirëpo, një fëmijë i është përgjigjur telefonit në një video telefonat dhe ka treguar trupin e pajit të 24-vjeçares. Rasja ka ndodhur pas një debati, arsyet e të cilit ende nuk janë përcaktuar.